Fjala për zonjën Spiropali. Tor, kush të mori me qera sot? Se kanë filluar të të marin me qera tani, nga njëri të tjetri, nga pronar absolut i veseve të pushtetit edhe të politikës për të mbajtur pushtet, tani e këthyer në një dyfaqgji me qera nga njëri të tjetri dhe të hedhin edhe ndonjë kockë. Këte janë dej gardit në mënyrë të përzgjedhur për të marrë me njërin e me tjetrin. Por, doktor, unë ta kuptoj edhe moshën, ta kuptoj edhe halin, edhe është krejtësisht e pa imagjinueshme që një gjysh i cili duhet të ishte në shtëpi i mbyllur me turp sot, del në foltoren e kuvëndit, edhe përmend jo Freudin, por problemet e ti të rënda, se sigurisht je i tkurur, je i mpakur, je i pa mundur dhe nga këto biseda do bësh në foltoren e kuvëndit, doktor, se të tjera ti nuk mund të bësh. Dhe me që fole për të varfrit e Shqipëris, ti që paguesh nga pasanikët më të mdhenj të Shqipëris, doktor, ti që vë gjoba këtej dhe andej, ti që sulmon ata që nuk të japin ty, as favore, as ka në dorë për të të dhënë pune, as ka në dorë për të të dhënë favore, ti që bën opozitën tënde të mjerë dhe selektive, duke u paguar nga pasanikët paratet të cilve, i pastron ytbir, ca me pun e ca me ndere, e ca me portale, e ca me televizione, e të tjere, të tjere, ku ti vazhdojnë sot të mbjetosh i mjerë, unë për ty kam vetëm dy fjalë. Më vjen keq për katandisjen tënde, ta them shumë seriozisht, sepse ti ke qënë kryeministër i këti vëndi dhe president i këti vëndi, dhe nga kryeministër snajperist në katë dytë, je këthyër në një snajper me qera. Sali, ke qardhje për ty, po gjithmonë e më keq do bëhesh, dhe ata që të përdorin në oborin tënd, edhe në gardhin, për edhe do të të lën ashtu si qje, ish veshur nga çdo moral dhe plot vese, plot dështim, si që ke dëshmuar në gjitha këto zgjedhje që të kanë ndjekur. Ke hupur Sali, kaloj e poshk kockën e Shkodrës, e di që të kam betur në fyt, por nuk kemi që të bëjmë dhe nuk ka kockë, nuk ka ujë që të japin për të mbjetuar, që të mund të ta kaloj poshtë atë kockë. Selam, Sali, edhe të pafshim këtu më shumë se ti je dëshmia më e gjallë se si nuk duhet jetë një burë shteti dhe t'u japësh leksione dhe vajzave dhe djemve, jo vetëm vajzave si që është këtu, se si është një monument i gjallë i turpit që mos t'i afrohen kur. Faleminderit.